Cactus Furviosa është vepra koreografike e cila prej një viti ka bërë bashk 11 artist ndërkombëtar në drejtimin e koreografit të mirë njohur Gentian Doda. Gëzimi nën këtë titull ka lindur nga Fuga e Bahut mes Dodës dhe kompozitorit Cezar Aliaj, i cili muzikën klasike ka ndërthurur për këtë pjesë me polifonin shqiptare. Cactus frymëzohet nga kantata 106, ku brenda kantata 106 është një sonatinë e Bahut që quhet Actus Tragicus. Dhe mund përqeu fjala actus si veprim. Tragicus, alem tragedi njerëzve që do kërcejnë, do të shohim, do krijohet kjo gjendje. Shpresoj mos jetë vetëm tragedi. Kemi shpresë. Tragedi pa shpresë nuk është tragedi. Kjo koreografi moderne, si element parsor, ka natyren dhe njeriu. Lëvizjet janë frymëzuar nga rrjedha e lumit, ku artistët kanë kryer dy ekspedita në Vjos. Në bashkëpunim me Cezar Aliajin, kemi një vit që punojmë mbi këtë temë, mbi këtë muzikë dhe mbi këtë koreografi. Më shumë se sa motivet muzikale, jemi bazuar më shumë te format. Forma e polifonis, forma e fugës, forma e kantatës 106 Bahut që ka qenë si piknisje. Exact. Dhe besoj se më shumë jemi frymëzuar te format se sa te motivi tingëllus, tingullin vetvete. Edhe nga ana koreografike jemi bazuar më shumë te forma e lëvizjes në vetvete se sa te qëllimi ekspresivitetit folklorik. Doda thot se kjo vepër artistike përcjell edhe mesazhe politike. Art dhe politik nuk mund ndahen, sepse politika fillon nga një lëvizje. Arti ka lëvizje. Do më thonë, politika fillon në përmjet artit, pastaj kthehet në parti e në politik. Nuk po pretendojmë bëjmë lumin, sepse lumi është shumë më i madh se ne, por ndjesinë njerëzore përballë kësaj paisazhi kësaj teme, besoj se jemi duke punuar dhe shpresoj ta shihni kur ta shihni në realitet veprën. Koreografi thotë se ky projekt nuk u shpall fitues nga Ministria e Kulturës, por për të nuk ka rëndësi ky fakt. E rëndësishme është që vepra merr jetë dhe ka gjetur mbështetje ndërkombëtare nga ambasada gjermane dhe Europa House. Është prezantu. Po, është prezantu. Nuk është shpall fitus. Shfaqja do të jetë në dy net, në skenën e Teatrit të Operës dhe Baletit, në datat 24 dhe 25 tetor, për të vijuar me një turne ndërkombëtar. Kolektivi jonë quhet Vazblajt Kolektiv, që do të thotë What Remains, çfarë mbetet. Çfarë mbetet pasi ke parë këtë vepër? Një pyetje, një ndjesi, një imazh, një reflektim. Kjo është qëllimi jonë si grup artistik. Më herët edhe artistët e tjerë shqiptar janë bashkuar kauzës për mbrojtjen e Vjosës, si Elina Dune, Vlashen Sata e ylli i Hollywoodit Leonardo DiCaprio. Në 13 qershorun nënshkrua dhe memorandumi mirëkuptimit nërmjet Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit dhe organizatës amerikane Patagonia për nisjen e punës së përbashkët për të shpallur Vjosën Park Kombëtar. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.